Kanë mbetur edhe 4 orë deri në ndërimin e motmoteve, por Gjilanasit vetë se ka nisur festën. Për këtë atmosferë ju duhen edhe mjetet piroteknike. Por pavarësisht kësaj, shitësit po ankohen se këtë vetë patën më pak punë. Për shkak se fishek zjarët dhe mjetet e tjera piroteknike u lejuan të shiten në hapsira publike veç në ditët e festave. Shumë pak. Edhe çmimet normalisht kanë hyp shumë. Edhe po ankon njerëz pak më shumë për çmimet. Çati po është problemi i çmimeve se interesim po ka, ama çmimet kur pishojnë që janë hyp shumë, po hezitojnë. Ja. Si vjet të kon katastrofës na kalon me shit hiç. Hiç. Do me thonë, dolëm që një orë jena dorë. Do me thonë, na kena marrë 3.000 euro malë. Do me thonë, 2.500 i kom shpi, 500 i kom shita, po kuptan. Ndërku, krejt ata që punojnë edhe në këtë natë festë u kujdes që t'i vizitoj i pari i Gjilanit. Alban Hyseni në natën e fundit të vitit u takua me stafin shëndetësor të QKMF-s dhe spitalit rajonal, por edhe me zyrtarët që kujdesen për sigurinë në rendin. E për krejt këta pati një falenderim. Falenderit juve për shërbimin edhe për angazhimin e juve, si çdo herë. Është detyrë dhe obligimi jone për me siguru një rend edhe qëtësi. Madje nuk ju shkoi as duar thot. Na jemi sjellë dhe kanë dhurat vogël me fletore lapsa, kështu veç sa për së më vesh simbolik, jo diçka tjetër. Festa e madhe në Gjilan filloi në mesnat, kur edhe qielli u ndriqua nga fishek zjarët me plot ngjyra. Kjo po ju pëlqen qytetarëve që u kujdesen që këtë moment ta ruajnë për gjithmonë. Mu më pëlqen shumë atmosfera. Që kjo mjekëll që ka rrotë, qëta është e bo më të veçanë, qëka ma romantike po doket. Me gjithatë, dikush pësoj nga mjetet shpërthyese. Janë 7 rastet të trajtuare deri tash, si duket ato kanë fillu të shtohen tash pas orës pas ndrimit të motmoteve, kryesisht janë lëndimet të duarve, një prej tyre është lëndim pak më i rëndë që ka përfundu me amputim të një pjesë të gishtit. Në mesin e të lënduarve ishte edhe një voglush. Të gjithë raketa, një raketë s'ka shku nalë, ka eksplodua dhe ka vërë pak dora. Ta shmirë është, dhe të rritë a mirë është. Për pos këtyre lëndimeve relativisht të leta, në Gjilan nuk u regjistrua asnjë incident serioz. Deri me tash nuk kemi incidente, edhe apelojmë tek qytetarët për këtë fund vit të festojnë me zemër dhe jo me artë.